Mirëmbrëma të gjithëve, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur drejt për së drejti në ekranin e televizionit shqiptar, si çdo pasdite. Ju kujtoj të hënave takohemi në orën 16:30 dhe më pas nga e marta deri të premte në orën 18:35 minuta në paralel. Sot në fakt do të kemi dy palë miq, të cilët na kanë dhëruar me pjesëmarrjen e tyre në studio. Së pari do të dëshiroja t'ju uroja mirëseardhjen Elona Demollarit, këshilltare për median pranë institucionit të avokatit të popullit. Mirëmbrëma, mirëseerdhët, ju falenderojmë. Mirë se ju gjetëm, kënaqësi që tani takohemi dhe në studio, jo vetëm nëpërmjet telefonit. Me gjitha të unë i falenderoj shumë, sepse nuk ka institucion në fakt më të hapur, ka një, dy, tre, numrojnë me kokra, institucionet e hapura, të cilët me pranin me shumë kënaqësi të sjelli personazh të ftuar dhe që të flasin për çështje që ato mbrojnë çdo ditë në punën e tyre të përditshme, kështu që shumë faleminderit. I urojmë mirëseardhjen gjithashtu edhe zotit Arben Gjoleka, si edhe zonja Suljana Cici, të dy ndihmës komisioner pranë avokatit të popullit. Mirëmbrëma dhe ju falenderoj. Ka një arsye sot pse takohemi sot, ka një arsye festive. Në fakt nuk e di nëse mund të quhet edhe aq fest, por aq kosa ju e dini, institucioni avokatit të popullit është një institucion i cili mbledh ankesa pafund për çështje që lidhen me integritet në jetës së përditshme të njerëzit, po edhe me përmirësimin e cilësisë së jetës, jep rekomandimet e veta, sikur avokati i popullit të jepte edhe zgjidhje, të ishte një institucion që jepte edhe zgjidhje, sa mirë do kishte qenë. Ka dalë në treg, numri i kishte dytë. Në treg, por jo për shitje. Jo për shitje, aha. Numri i dytë. Numri i dytë, sepse më kujtohet që edhe në numrin e parë kemi qenë në këtë studio dhe kemi folur i kësaj reviste të avokatit të popullit i cili mbledh problematika të veçanta. Së pari çfarë janë? Janë letra, ankesa konkrete apo problematika që ju i hasni dhe që i bëni pastaj artikull? Atëherë, mënyra se si ne kemi konceptuar këtë revistë, e cila këtë muaj është në çdo pikë shitjesh gazetash në gjithë Shqipërinë dhe shpërndahet për qytetarët falas. E kemi menduar më shumë një revistë jo ku pasqyrohen vetëm aktivitetet të institucionit avokatit popullit, po një revist ku pasqyrohen shqetësimet të qytetarve, një revist ku mund të shkruajnë dhe vetë individ punonjës të administratës publike, dhe gjithashtu dhe aktor dhe faktor të shoqërisë civile. Revista ka një editorial, çdo numër ka një editorial të vetë zotit Otozani, i cili ka në çdo numër një temë të caktuar, dhe pastaj ka ndihmës komisioner të cilët shprehin problematika të ndryshme më aktualet, mjaft të thelluara, një lloj analize, rekomandime që ne ju nisim institucioneve të tjera, ka është këndi ekspertit ku eksperti flet për ankesat kryesore në institucion. Kemi gjithashtu intervista me personazhe të shoqërisë civile. Pra, nuk është një revist e vetëm e institucionit avokatit popullit, do të thoja. Po, për të rrisa shtrirë problematikave, është për te dyrëve dhe shkallet e institucionit tuaj, sigurisht edhe do jetë edhe më e gjërë. Ku konsistojnë, zotë Arben, më shumë ankesa dhe njerëzve? Janë ankesa afat shkurtra, pra që lidhen me të tanishmen, apo janë pak më afat gjata në kërkesat për zgjidhje? Ankesat e subjekte të ndryshme, që ne në gjuhën juridike i përcaktojmë si individ, janë të jetë të larmishme, dhe ato kanë të bëjnë me një diapazon të gjërë objekte ankimore, dhe me paraqitjen e tyre bëhet seleksionimi si pas seksioneve në cilat është ndarë puna në institucionin avokatit popullit. Por ato që janë më bazike do të quaja, si ankesat të cilat meritojnë vëmendjen maksimale dhe njëkohësisht harxhimin e energjive maksimale për zgjidhjen e tyre, kanë të bëjnë në gjykimin tim ato që kanë të bëjnë me pronën, ato që kanë të bëjnë me marrëdhëniet e punës, sepse prek direkt interesin jetik të një individi, të një familje. Në institucion e avokatit popullit, së fundmi janë zhvilluar një sër veprimtarish lidhur me evidentimin e problematikave që kanë dalë në fushën e së drejtës pronësisë. Një drejtë e cila për një kategori të caktuar njerëzish është të jetë e ndjeshme edhe sot, edhe para 20 vjetësh kur është krijuar një e tillë. E kam fjalën për ato raste kur institucionet e shtetit, flasim për agjensitë e krimit kombesimit pronave, nuk kanë mundur dhe nuk kanë proceduar në afatet ligjore të përcaktuara për shqyrtimin e kërkesave që kanë të bëjnë me njohjen dhe kthimin apo kombesimin në natyrë apo në të holla të pronave të tyre. Për këtë shkak, para 2 apo 3 muaj, është zhvilluar dhe në Ministrinë e Drejtësisë një takim pune, ku në kryet të saj ishte përfaqësuesit e Ministrisë së Drejtësisë,
si dhe përfaqësuesja drejtoreshe e përgjithshme e Agjencisë Kthimit Kompensimit Pronave, në të cilën urran mendimet për dalje nga kjo situatë dhe një herazi u fokusua në një vendim të gjykatës evropiane të drejtave të njeriut, e cila ka përcaktuar detyra, tre detyra themelore për shtetin shqiptar për zgjidhjen e këtij problemi, i cili ka me dekada që lëngon një kategori e caktuar njerëzit dhe nuk po marrin atë që do t'i themi pastaj dhe që e meritojnë. Do t'i themi pastaj pjesës së shoqërisë, por në mënyrë të veçantë grupeve vulnerabël që uni kam me më shumë rak sepse ata konsiderohen dhe si më të pafuqishmit për t'u aksesuar në shërbime në pjesën më të madhe. Juliana nuk është se është edhe aq rastësisht, po themi një bashkim i dy tematikave të caktuara që u bëra sot për këtë pjesë të institucionit avokatit popullit dhe pa komente më vonë për rëndësinë e motivimit në punë, me që besoj që unë nuk e di se çfarë ndodh me sektorin privat, a vin ankesa për ndërprerje të kontratave për shkaqe të parasyshme ose largimet më njëherëshme nga puna pa paralajmërime dhe pa respektuar kodin e punës, sa kam përshtypjen që kodi i punës në këtë vend është një kod që duket sikur është bërë vetëm për pjesën e administratës shtetërore dhe sikur nuk ka një kod për të gjithë. Atëherë duhet kuptohet thelbi i punës veprimtarisë së avokatit popullit që bazohet në veprimet ose mosveprimet e organeve të administratës publike dhe si redhim neve e kemi jashtë kompetence të punës tonë të marrim ankesa nga subjekte që janë private. Por duhet kuptojmë që largimet e punës domethënë kanë filluar të kenë një rritje si ankesa të depozituara pranë avokatit popullit dhe ne kemi ndërmarrë kryesisht rekomandime jo vetëm për zbatimin e kodit punës, dispozitat e kodit punës, por duhet kuptojmë se administrata publike funksionon dhe rregullon marrëdhëniet e punës edhe sipas ligjit të nënpunësit civil. Ndërkohë i kthehemi fiks grupeve vulnerabël. Por shikoja pak ditë më parë atë iniciativën e drejtorisë përgjithshme të burgjeve për restaurimin e 313, ose më duket, dhe më kujtohet që në kuadër të respektimit të lirive, më saktë të drejtave të individëve, jo lirive, dhe ju keni patur goxha fokus pikërisht tek institucionet e paraburgimit dhe të burgimit, aty ku njerëzit vuajnë dënimet e tyre. Shoh që e luftoni, po themi, këtë pjesën e iniciativës për të mbështetur grupet vulnerabël, Elona, se ti vjen edhe nga gazetaria, nuk vjen vetëm nga zyra. Sigurisht që kanë qenë në fokusin e punës të avokatit të popullit, të institucionit, dhe gjithashtu zoti Totozani në filozofinë e tij dhe që në fillim të mandatit e ka treguar atë për kujdesjen për grupet vulnerabël. Besoj të gjithë mbajnë mend atë periudhën 12 ditore kur disa familje rome, 57 individ qytetar rom, u strehuan në institucion. Ne tashmë kemi një komisioner i cili i përket këtyre grupeve të shoqërisë, pra vjen nga PAK, nga njerëzit me aftësi të veçanta. Kemi gjithashtu së fundmi në institucion, janë ende duke u bërë punime në institucionin tonë, ne jemi duke bërë, nuk e di si mund t'i quajmë, për të lehtësuar aksesin e njerëzve të cilët nuk mund të shohin, jemi duke rregulluar infrastrukturën që tek dera kryesore e institucionit, dhe i gjithë institucioni do t'jetë i aksesueshëm nga njerëzit që nuk kanë mundësi të shohin. Pra, ja, është përshtatë të kufizuar në shikim. Po, po. Revista kujt i drejtohet dhe se shpërndahet falas, është për të dhënë informacion, është për të ndërgjegjësuar, zoti Arben, cili është në fakt qëllimi për të botuar një revistë që për hir të së vërtetës, nëse shpërndahet falas ka dhe kostot e veta. Tani nuk kemi duke bërë llogaritë e buxhetit dhe të portofolit të institucionit, por revista që ju mbani në dorë fal donacioneve që kanë dhënë subjektet të huaja, flasim për një projekt të shtetit të Danimarkës, i cili ka mundësuar dhe financimin dhe dhënien e donacioneve, të cilat ka mundësuar dhe nxjerrjen e revistës në fjalë. Kjo revistë në vlerësimin tim është një mjet i cili jo vetëm pasqyron punën e institucionit të avokatit popullit, po e bën atë kategori njerëzi që duan të ndajnë shqetësimin e tyre me institucionin e avokatit më pranë tij. Do më thënë, atë informacion që qytetari nuk mund të marrë në rrugë të tjera, fare mirë mund të ta marrë në këtë revistë e cila numër pas numri prek lloj larmishmëri problemesh ku çdo qytetar mund ta gjejë vetë nevojën që ka, mund ta gjejë dhe për zgjidhje që mund t'i jepen nga institucioni jonë dhe njëkohësisht marrë atë informacion rreth institucionit të avokatit popullit.
Duke kuptuar kështu edhe detyrat, se duket sikur një institucion që të pret ka në dorë fatin tënd në fakt, ndërkohë që nuk është gjithmonë kështu, Elona, apo jo? Nuk është ashtu dhe dihet që institucioni i avokatit popullit mjetin kryesor dhe ka dhënien e një rekomandimi, por nuk varet në vullnetin dhe dëshirën e institucionit avokatit popullit nëse ky rekomandim zbatohet ose jo. Një qëllim tjetër do thoja për revistën është që të ndikoj sa do pak dhe në krijimin e një kulture të drejtave të njeriut, sepse shpesh herë jemi vetë ne qytetarët që nuk njohim të drejtat tona, nuk dim funksionet e plota të institucioneve, nuk dim se ku të drejtohemi dhe besoj që është një gjë shumë e mirë që të nisi që nga informimi qytetarëve, për që më vonë të kemi mundësi të krijojmë një kulturë të drejtave të njerëzit në Shqipëri. Fiks këtë doja të thoja, Juliana. Është një e drejtë që na takon kjo kërkesa për të drejtat, po duket sikur nuk ose jemi të painformuar ose nuk kemi besim. Çfarë ndodh që ne i lëm pas dorë të drejtat tona, edhe pse mund t'i di, mund t'jemi të njohura me to, po ndoshta fakti që nuk kemi besim na lë të ikin. Do të thonë, shpesh herë edhe qytetarët janë në padjeni totale për lidhur me të drejtat që ata duhet gëzojnë. Por duhet ketë edhe një lobim ndoshta edhe për institucionet, për detyrat funksionale që ka secili institucion dhe përgjegjësit duhet marrë, do të thonë çdo institucion duhet marrë edhe përgjegjësit individuale. Se është ideja që jo vetëm avokati i popullit nëpërmjet rekomandimeve, por se sa këto rekomandime zbatojnë, dhe sa administrata publike është e hapur që të pranoj dhe të zbatoj këto rekomandime. Sa të gjohet institucioni avokatë të popullit? Përveç kredibilitetit që mund të ketë në publik? Sfida e avokatit popullit është pikërisht zbatimi me përpikmëri e rekomandimeve. Shpeshherë në punën tonë ne hasim vështirësi pikërisht duke filluar që nga momenti i kthimit të një përgjigje nga organet e administratës. Shpeshherë organet janë mosbashkëpunues me avokatin e popullit. Ndërkohë që ka dhe institucione që janë shumë korrekte në marrëdhënie dhe kanë bërë goxha hapa përpara, se mund të themi, në zbatimin dhe implementimin e këtyre rekomandimeve. Por gjithsesi prapë ngelet si ndërgjegjësimin e organeve të administratës publike, por edhe në ndërgjegjësimin apo në kuptimin drejt të qytetarëve lidhur me të drejtat që ata duhet të gëzojnë. Me fokus sa presion bën avokati i popullit, zoti Arben, se kur flasim për presion duket kështu sikur japim kuptim negativ, po pozitiv. Me pozitivitet, o për të shtyrë gjërat, o për të nxitur në kohë. Unë do të thosh që këto 2-3 vitet e fundit institucioni i avokatit popullit ka gjetur një çelës për mundësinë e ushtrimit të impresionit. Mos e tregoni se do ju avjedhin. Pozitiv, jo. Jo, bashkëpunimi me ju do të thosh që është çelësi i suksesit edhe në punën e institucionit të avokatit popullit dhe eficiencës që ai do ketë në punën e vet. Se askush nga administrata nuk parapëlqen që një problem të cilin ai e shkakton, ndaj një individi apo një kategori të caktuar që individi, kur ky problem vjen gojën e avokatit për zgjidhje dhe një herë asnjë avokati gjen mbështetjen dhe bashkëpunimin tuaj si media, atëherë amplifikimi këtyre dy zërave bën që dhe zgjidhja e atij problemi të marrë rrugën e duhur. Një zë i vetëm normal që nuk e ka atë pesh kur bashkohet me atë të medias. Unë kam një pyetje dhe kam shumë konkrete dhe shumë të drejtë për drejtë. A besoni ju në ato që shkruani, në ato që thoni, në ato që bëni, përsa i përket pjesës përmirësimit? Po ju pyes, sepse po lexoj një gjë që edhe mua më ka munduar dhe si pjesë e medias, ja, faqja e parë e revistës, fletë për minimumin jetik, është një nga vendet, unë nuk e di, ndoshta është i fundit që nuk i vetmi në rajon që nuk e ka të deklaruar minimumin jetik. Të gjithë e kuptojnë rëndësinë e përcaktimit të themi të minimumit jetik, por ndërkohë ama të gjithë e dimë se ç'ndodh po të përcaktohet minimumi jetik, sepse nëse ai është më i vogël se paga, se pensioni, se ndihma sociale, të gjitha këto asete financiare bien poshtë. Ndodh një revolucion. Ka qenë dhe është prej vitesh detyrim i shtetit që të përcaktoj minimum jetik, sepse a ishë një gurë themeli, do të quaja, në përcaktime dhe të shumë skemave të tjera, përplasin përcaktime në pensioneve, skemës mbështetjes e kategorive të njerëzve që përfitojnë në shërbime sociale, dhe përcaktimi këti i minimum jetik do të bëjë atë që shumë gjerat do të ndryshojnë. Kjo është arsyeja për cilën po ju thoja, a besoni jo vërtet e ka to... Tek ato që thoni dhe që shkruani, po flas për realizimin në kohë të tyre, jo si besoni që është një detyrim ligjor ende i papërmbushur sot nga administrata publike, nga organet më të larta të saj. Në cilën fazë jemi ne për këtë? Në dijenin time ka mbi 6-7 vjet që institucioni i avokatit popullit në mënyrë vijuese e të përsëritur ka kërkuar dhe kërkon përcaktimin e këtij minimumi etik si një detyrim ligjor të kësaj administrate. Por deri më sot nuk është mundësuar
zgjidhja e kësaj e këtij detyrimi ligjor edhe pse institucioni avokati ka ndërhyrë. Faza e, faza e fundit në të cilën e jemi, është dërguar një rekomandim kryeministrit aktual, sepse zotria tha që ka 6-7 vjet që dërgohen rekomandime, është dërguar një rekomandim kryeministrit dhe kryeministri ka ngritur një grup pune. Kjo është detyrimi i fundit, nëse ne do thonim po. Julim, duke se do të shtojë diçka? Në vim që në fillim të mandatit të avokatit, do të thënë, ne kemi bërë dhe një, jo vetëm rekomandim, por dhe një raport të posaçëm pikërisht për minimumin etik, dhe jemi në këtë fazë që është ngritur grup punës, siç e tha dhe Elona, dhe presim ndoshta një impakt, një zgjidhje pozitive. Unë kuptoj që roli i institucionit avokatit popullit është të mbështesë, po themi edhe të gjendë të afër dhe një individi të vetëm, të cilit, po themi, i shkelen të drejtat apo. Po nga ana tjetër, kam përshtypjen që dhe në institucionin tuaj ka prioritete. Nuk e di, është individi apo është grupi, është fenomeni apo është rasti? Varet çdo rast, do të thënë, nuk është se është një rregull i shkruar në varësi të rastit, sepse vit pas viti ne kemi pasur një grup të caktuar prioritet. Kur ata në ankesat, gjithë trajtimi bëhe në grup, por në momentin që ne në përmjet medias njihemi me një rast, qoftë një individi ose të një grupi tjetër, nuk do të thotë që nuk veprojmë. Sepse ka raste, ne të gjithë e dim, ka raste që ne mund të jemi në një ditë të zakonshme pune dhe dërgojmë ekspertët në qytetin ose në vendin ku qytetari ose një grupi caktuar kanë nevojë për praninë e institucionit avokatit popullit. Me iniciativë, jo gjithmonë me ankesë të qytetarit. Dhe ndoshta ajo që mund të përbëj lajm të mirë për vrapin se kush do ta japi lajmin i parë, që janë përgjithsisht lajmet e këqija, kam përshtypjen që nuk janë lajmet mira për ju. Siç mund të jetë për ne njerëzit e medias që vrapojmë, tregojmë kush tjetë i pari, se kush vdiqet dhe sa vdiqen. Sipas objektit të punës, institucioni avokatit popullit është në respektim të detyrimit që ai ka. Ngarkoheni, kam përshtypjen, në rastin e fatkeqësive, në rastin e ngarkoheni më së shumti. Arbeni ishte së fundmi tek zonat e përmbytura. Dhe aty krahas problemeve që lindën për shkak të këtyre fenomeneve natyrore, aty banorët të këtyre zonave prezantuan dhe probleme të tjera që s'kishin të bënin me faktin e ndodhjes problemeve për shkak të përmbytjeve. Gjithsesi neve ato dy ditë që kemi qenë me avokatin dhe një grup i caktuar, kemi evidentuar dhe mbajtur shënim të gjitha problemet që ata kanë shtruar dhe ose kemi kryer procedurën për nisjen e iniciativës së tyre ose në rastin individuale për të ndjekur atë shqetësim që ka ky banor i këtij fshati. Ndërkohë duhet monitoroni sepse tani duhet ta pranojmë, mund të ketë raste abuzive në përpjekje për të përfituar, po themi. Diçka, kështu që kam përshtypjen që keni edhe këtë ngarkesën tjetër për të kuptuar se cili është realisht problemi dhe cili është personi që mund të abuzojë në emër të asaj që i ka ndodhur ose pretendon se i ka ndodhur. Më kujtohet rasti i Romëve për shembull, që pati të tillë, të cilët përfituan nga situata, nuk ishin ata të shpërngulurit për familjet e tjera. Pra, ndodhe dhe kjo? Ndodhe dhe bëhen dhe monitorime përveç se për grupet të caktuar, bëhen monitorime në institucionet të veçanta, si që janë gjitha vëndet e vuajtjes së dënimit, komisariatet e policisë, në për institucionet e të shpite të moshuarve, në për shtëpite foshnjave, në për shkolla. Të gjitha këto janë institucione, ose do të thoja subjekte të monitoruara nga institucioni avokatit popullit. Shpeshherë me kontrollet befasish për nga ana juaj dhe shpeshherë edhe duke verifikuar, po themi, një letër, një telefonat, një mesazh që ju kam mbritur për është pjesë shumë e vazhdueshme e punës tonë, jo vetëm për këto vende ku mbahen, si themi, grupe të cënueshme, por edhe nga çdo organ i administratës publike. Në momentin që vjen një ankesë, shpeshherë ne duhet të përballemi jo vetëm me ato çfarë shkruan organi i administratës, por dhe ta verifikojmë vend, pra të kryejmë një hetim të thelluar administrativ lidhur me pretendimet e qytetarit. Para se të ndajemi, kam edhe një merak të fundit, me që jemi këtu tek respektimi i të drejtave. Kur do të ndodhë që do të bëheni më agresiv në kuptimin po prap të mirë të fjalës, që të bëhet një përpjekje për të ndarë personat e dënuar, po themi, nga personat që kanë probleme të shëndetit mendor. Më kujtohet që ju e keni patur këtë iniciativë. Është një luftë shumë e madhe, është edhe në këtë numër reviste që juve keni, është një luftë shumë e madhe institucionit avokatit popullit, por si që thamë, mundësit tona janë deri në një pikë dhe pastaj sado vullnetit dhe dëshirës dhe
punës së mirë që mund të bëjmë, nuk realizimi ose jo nuk varet nga institucione. Unë ju falenderoj shumë të treve që keni qenë, ju uroj shumë suksese në punë në vazhdim dhe shpresoj që herën tjetër kur të takohemi, të kemi akoma më tepër lajme të mira. Dhe mos harroni që edhe në mungesën tuaj, revistën të na e sillni sepse ne mund t'u hapim dietë televizionit tan edhe pa që ne. Nga ky muaj do jetë për muajshme dhe çdo muaj do të gjendet në të gjitha tezgat e shitjes së gazetave dhe dua ta vë në duke do të jetë gjithmonë falas. Do të jetë gjithmonë falas. Dhe aty mund të kujtoheni edhe për problemet tuaja në një farë mënyrë dhe mund të kujtoheni edhe për një derë më shumë dhe është një nga ato dyert institucioni avokatit të popullit që po ti bini, ju a hapin. Nuk është si shumica e dyerve që po ti bini. Pasi sheheni hapur. Do të thotë edhe diçka, kemi dëgjuar edhe individ të caktuar qytetar që kanë arritur deri aty sa thon kënaqen edhe me faktin që shqyqyqi i dëgjon njëri për hallin që kanë, sepse kanë ndodhur që individ caktuar janë mbushur jashtë masë për ato çështje që kanë për të zgjidhur, saqë nuk kanë mundësuar trajtimin e atij problemi me atë institucion apo me atë organ i cili ai do ta ndaj me ne. Ju falenderoj shumë dhe uroj suksese. Faleminderit edhe ne. Ndërkohë do të kthehemi pas pak për të folur për rëndësinë e motivimit në punë me katër miq të tjerë, të cilët kanë mbritur datën në studiot tona. Do të shohim bashkë një material të shkurtër të përgatitur nga gazetaria Katerina Kostrisa dhe do të kthehemi përsëri.